Ashtu si që pritej, seanca e sot me plenare është mbizotruar nga përplasjet dhe tensionet që në nisje të saj në sallë është ndërprer energjia elektrike. Për pak çaste, gjithë salla ishte në terë për shkak të një problemi të brendshëm teknik. Por ndriçimi nuk ishte i vetmi problem, sepse në rinisje të seancës shpërthyen debatet mes kreu demokrat Berisha dhe drejtuesit të grupit parlamentar socialist, Taulant Balla, të cilin e akuzoi për trafik femrash. Po ai është, kapur flagrancë, duke nxjerr viza për trafik femrash, e kuptoj. Ai që keni ju kryetar grupi. Po. Ai s'ka të drejtë. Ai s'ka të drejtë kur tulet parlamentin. Do ju heq fjalën zoti Berisha. Do ju heq fjalën, kjo nuk është procedurë. Dërsa për Meg Gonigal, Berisha tha se ka video që është kapur në momente erotike. Pse kam akuzuar Meg Gonigalin, ju i dili zot këtu aty? Ç'është kjo, mor? Ç'është kjo? Po pse me këto, me erotizmat e Gonigalit, do të fshihni ju aktivitetin e tij subversiv në Shqipëri? Në momentin që kreu i grupit parlamentar të PS-s Balla tentoi të merrte fjalën për t'u kundër përgjigjur, deputeti demokrat Flamur Noka shkaktoi zhurmë duke i rënë bilbilit. Pasi shkaktoi kaos në sallë, Flamur Noka u përjashtua nga punimet e parlamentit, ndërsa seanca u mbyll pas një ore gjysmë debatesh dhe tensionesh.